Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me lajmet orës 18 në Journal TV. Në 11 vjeçin e themelimit të Partisë Shqiptare në pushtet BDI, së vendos kryeministri për implementimin e marrëveshjes së Ohrit Musa Xhaferi ka shpalosur sfida dhe të arritura të kësaj partie. Ai për Journal Plus thotë se këto vite funksionimi i partisë nuk janë pak, janë vite kur është rrit forca politike e saj. Strukturimi që në fillim të vitit 2002 dhe fitoria e parë e subjektit më 15 shtator 2002. Xhaferi pohon se BDI ka pasur mbështetjen e elektoratit në mënyrë permanente varësisht ka qenë në pushtet apo jo. Legitimitetin e vet në shumë zgjedhje BDI ka verifikuar që nga 2002 deri më tani në 3 cikle zgjedhore lokale dhe 4 nacionale. Ka argument që BDI ka sjellë ndryshime ndaj problemeve në shumë sfera. Marrëveshja e Ohrit është një prej temave qendrore politike, ka ndryshuar sistemin e kushtetut dhe atë politik në përgjithësi. Ajo që është më rëndësishme është se BDI ka arritë të institucionalizojë kërkesat e shqiptarëve dhe luftën ta bëjë institucionale sa u tokon gjithë kërkesave dhe procesi është i hapur nën kuptohet. Pastaj tema qendrore dhe të tjera kanë qenë arsimimi i lartë, legalizimi i UŠT-s, janë hap institucione. Betejë më e rëndë ka qenë decentralizimi si proces apo referimi komunave që dhanë rezultatet e veta. Decentralizimi do të vazhdojë me atë fiskal dhe si tillë do të rris kompetencat në çdo aspekt të pushtetit vendor, tha Xhaferi. Pastaj sipas Xhaferit, e arritur e BDI-s ka qenë përfshirja e shqiptarëve nëpër institucione siç është përfaqësimi i drejtë. Pra mendimi është se kemi arritur një optimum se finalja do ishte sikur ne t'i afrohemi kriterit matematikor dhe proporcional, një dinamik që ndryshon në bazë të rrethanave. Pastaj nuk është modeste që BDI është i vetmi faktor që i ka punuar gjithë këto, kemi përkrahje jo të mjaftueshme nga opozita, më shumë na kanë xhelozuar se na kanë mbështetur. Pra meritor është ajo që shtyllat e marrëveshjes së Ohrit vazhdimisht kërkojnë betejën për ta implementuar idenë politike të saj për të qenë të barabartë në Maqedoni. Ka vijuar në prononcimin e tij Xhaferi. BDI ma gjenjë 11 vjeqin e egzistimi do të ashenoj me sanë solemnë të kryesis qëndrore në të cilën kryetari Ali Ahmeti do të ketë një shqyrtim të shkurtër për qëllime dhe arritjet kryesore të partisë në 11 vitet e fundit. Ndryshe BDI është formuar më 5 qershor 2002 dhe prej atëherë kjo ka fituar të gjithë ciklet zgjedhore në Maqedoni. Dërsa po në mandatin e saj, Maqedonia e mori statusin e vendit kandidat për antarësim në BE, liberalizimin e vizave u bë njohja e mëvetësisë së Kosovës dhe shumë të tjera. Zëvendës drejtori i doganave Driton Fejza është kërkuar nga detyra e tij. Vendimi është marrë nga qeveria në seancën e rregullt të së martës, e cila ka zgjatur deri në orët e para të ditës së sotme. Nga qeveria nuk bëjnë të ditur shkaqet e shkarkimit, por spekulohet të jenë vendimtare kritikat ndaj tij lidhur me pozitën e shqiptarëve në dogan, por edhe një skandal me tenderin për media ku ishte anashkaluar në mënyrë të jashtëlidhshme gazeta Journal Plus. Në vend të zëvendës drejtorit të doganave është emëruar Lavdim Veliu nga Gostivari. Redaksia Journal Plus përshëndet vendimin për shkarkimin e funksionarëve shqiptar, të cilët kontribuojnë në shtypjen e mediave shqipe duke bërë zigzage ligjore që dëmtojnë funksionimin e tyre. Tenderi i doganave ku ishte dëmtuar Journal Plus u anulua pas bërjes publike të skandalit nga gazeta. Rregullat e tenderit të anuluar favorizonin duke shkelur në mënyrë eklatante ligjin disa media maqedonase dhe dy shqipe të përzgjedhura sipas preferencave të drejtuesve të doganës. Zëvendës drejtori i shkarkuar i doganave Driton Fejza nuk ka dashur të konfirmojë nëse shkaku për lirimin e tij nga detyra është tenderi skandaloz për mediat shqipe. Në një bisedë telefonike me gazetarin e Journal Plus, Fejza nuk ka dhënë versionin e tij për këtë vendim të qeverisë, duke thënë vetëm se është vullneti i partisë dhe unë respektoj. I pyetur nga gazetari i Journal se cilët janë arsyet sipas jush që jeni shkarkuar nga detyra e zëvendës drejtorit të drejtorisë së doganave, ai përgjigjet me fjalët: "Ju vetëm se e keni dhënë përgjigjen." Në pyetjen e gazetarit nëse një ndër shkaqet është tenderi, zëvendës drejtori tani më i shkarkuar përgjigjet: "Jo, nuk është ajo që e keni dhënë ju, nuk ka lidhje ajo, është vendimi i partisë dhe unë respektoj atë." Ndërsa në pyetjen e gazetarit se cilët janë shkaqet e shkarkimit të tij, ndërpritet lidhja telefonike. Vendimi për lirimin nga detyra të Fejzës është marrë në seancën e nisur gjë që ka zgjatur deri në orët e para të mëngjesit të sotëm. Në organizim të raportuesit për Maqedoninë në Parlamentin Evropian, Richard Hovit, sot në Bruxelles është mbajtur panel diskutim për përparimin e Maqedonisë. Me ftesë të zëvendës kryeministit për çështje europiane Fatmir Besimi, në debat ka marrë pjesë edhe deputeti Jelko Kacin, i cili ka vlerësuar se duhet të fillojnë negociatat për antarësim në BE me Maqedoninë dhe jo me IRM-n. Lidhur me veton greke, Kacin ka thënë se ata kanë shfrytzuar liderët maqedonas si përgjigje për mos miratimin e reformave të dhëmshme dhe të rënda që i kërkon BE. Edhe krahas faktit se çështjet identitare dhe historia jon çdo herë të ndjeshme veçmas në Ballkan, besoj se liderët maqedonas do të bëjnë gjithçka të mundur që të deblokojnë integrimet.
Nëse kjo do të thotë pranim të emrit me përcaktim gjeografik, atëherë nuk do të jetë ashtu, theksoi Kacin. Ndërkohë zëvendës kryeministri Besimi ka thënë se antarësimi në BE është përcaktim strategjik dhe se rezultati kësaj qeveria është të përkushtuar në implementimin e gjithë proceseve reformuese, atë në dialogun aderuas që mundësoj të sillë dinamik plotësuese në tërë procesin. Rruga e Maqedonisë për në BE kalon përmes nënshkrimit të marrëveshjes për fqinësi të mirë me Bullgarinë. Kjo është deklarata e ministrit të ri të punëve të jashtme të Bullgarisë Kristian Vigenin, dhënë gjatë një interviste për televizionin kombëtar bullgar. Nënshkrimi i marrëveshjes do të thotë për ne një sinjal i gatishmërisë së Maqedonisë për të zhvilluar marrëdhënie të mira fqinësore me Bullgarinë. Nga secili kandidat për antarësim në BE kërkoi gjatë negociatave aderuese të zgjidhë problemet me fqinjet. Kështu ishte edhe me Bullgarinë. Në rastin e Maqedonisë problemet janë më shumë të ndërlikuara nga ato që kishim ne, përfshirë dhe disa me karakter territorial. Megjithatë nuk duhet të hyjë në detaje, ka deklaruar Vigenin. Ai ka thënë se bisedimet për marrëveshjen po vijojnë, ndërsa ka shtuar se Sofia është e gatshme për përshpejtimin e procesit. Ka disa çështje për të cilët pala Maqedonasë është e përmbajtur, por nuk është një gjë që nuk mund të degalohet. Për disa çështje vendimtare nuk mund të ketë lëshimin nga ona jon, kurse për të disa të tjera mund të tregohemi fleksibil. Por gjithsesi interesi i Bullgarisë do të jetë i mbrojtur. Ne nuk duam në të njëjtën kohë të përdredhim duart palës Maqedonasë, por propozojmë zgjidhje që janë sipas nesh të pranueshme dhe që reflektojnë realitetin e raporteve tona. Nëse ky realitet pranohet nga pala Maqedonasë, nuk do të kishte asnjë problem për nënshkrimin e marrëveshjes, ka deklaruar Vigenin. Për këtë pozicion të Sofjes, Vigenin thotë se ka informuar edhe komisionerin për zgjerim Stefan Fyle. Deputetja e BD-së Ermina Mehmeti ka thënë se sjellja e ligjit për ndërprerjen e abortit duhet të paraqesë qëllimet e vërteta për nevojën e sjelljes së saj. Ajo thotë se ende nuk di nëse si grua do të mbështesë ligjin e propozuar duke sqaruar kështu dilemat personale rreth ligjit kontestues. Përshtypja ime është se arsyeja e vërtetë për sjelljen e ligjit nuk është në mbrojtje e shëndetit të gruas, por në të shihet si një mas intervenuese në politika demografike të partisë më të madhe në pushtet, dhe nga ato arsye mendoj se ligji në vetë bart shumë kontroverze, tha Mehmeti Devaja për Rel. Në kuadër të kontrolleve që u zbatuan në gjithse 35 objekte në Tetov dhe Gostivar, Drejtoria për të Ardhura Publike ka konstatuar 17 raste të mosdhënjes së kuponëve fiskal dhe 9 raste ku subjektet nuk janë regjistruar për qëllime tatimore. Subjektet tek të cilët nuk janë dhënë kupon fiskal u është shqiptuar mas ndërshkuese në Toholla prej 3250 eurove dhe masa e përkohshme me mbyllje, derisa subjektet të cilët nuk janë regjistruar janë paguar me edukacionin nga DAP dhe të njëjtat kanë detyrë që në afat prej 5 ditësh të regjistrohen, në të kundërtën ballafaqohen me dënime në Toholla dhe mbyllje në objekteve. DAP-u vazhdon luftën kundër atyre që shmangin datim dhe ata që kanë qëllim të kenë përparësi jo ligjore në raport me konkurrencën lojale. Komandanti Suprem i Forcave Aleate për Europë, Vizion Kfori Nkfori, ka njoftuar se sa të premten më 7 qershor do të ketë dhe konferencë për shtyp të generalit Philip Bridlow, komandant Suprem i Forcave Aleate për Europë dhe generalit Walker Halbauer, komandanti Kforit në aeroportin Ushtarak në Slatin. Kjo është era e parë që general Bridlow viziton forcën e NATO-s në Kosovë, qysh nga marrja e komandës më 13 maj 2013, shkruan në njoftimin e Kforit. Generali është një nga dy komandantët strategjik për NATO-n dhe është përgjegjës për drejtimin dhe mbarvajtjen e operacioneve ushtarake në përgjithësi për NATO-n, përfshirë dhe Kforin. Zëvendës kryeministri turk Bulent Arinç pritet të takojë një grup të protestuesve në mes të demonstratave të pandërprerë antiqeveritare. Policia në orët e para të së mërkurës ka përdorur ujë me presion dhe bomba tymi për të shpërndarë demonstruesit në Stamboll dhe Ankara, derisa protesta që kërkojnë dorëheqjen e kryeministrit Recep Tayyip Erdogan hyn në ditën e 6. Arinç u pajtua që të bisedojë me organizatorët e protestës fillestare që synonte ndaljen e heqjes së disa lisave nga sheshi Taksim i Istanbulit. Ai ka refuzuar të takohet me ata që akuzon për shkaktim të dhunës. Në Izmir, policia raportohet se ka arrestuar 25 njerëz të dyshuar se kanë nxirr protestat përmes rrjeteve sociale. Të paktën 2 persona kanë vdekur dhe qindra të tjerë janë lënduar që nga e premtja. Protestuesit akuzojnë Erdoganin dhe partinë e tij me rën islamike se gradualisht po imponon agjendën islamike në shtetin sekular të Turqisë. Ishte kjo e tëra e përgatitur për këtë edicion lajmesh. Ne ju falenderojmë të gjithëve për vëmendjen, mirëmbëçi.